Çka mund të na thoni për Mevludin, se shumë haxhallar të tjerë po thonë që është bidat. E unë çka po them? Shumë haxhallar të tjerë çka po them? Të si duket Allah në xhenet qoftë se pas këngu mu asnjëherë. Për ndryshe, në që 10 vite që ka marrë në Kosovë nga 2003, eventualisht 2002, në realitet për 2003 kur kam filluar si imam, edhe më herët sa kam qenë student, me qindra herë e kam cekur, dhe me dhjetra herë në për ligjerata, dhe kam sqaruar bajegin detale se Mevludi është bidat, por të s'na kanë dëgju. E kanë dëgju dhe haxhallar tjerë, tash po dojnë me marrë mendimin tim. Më të kemi cekat mesele, dhe nuk e kam jetë me ndryshu mendimin tim. Mevludi në kohën komuniste, flas për Kosovën tonë, një të vlenë për Macedoni, ka pas justifikim të mbahet, për shkak se ka qenë një prej metodave të vetme për me të bu njerëzit. Sepse njerëzit në kohën komuniste nuk janë arë në xhamia. Në kohën komuniste nuk ka pas media, nuk ka pas as kaseta, as ligjerata, as internet. Në kohën komuniste nuk ka pas tribuna, organizime të ndryshme. Jo. E naja që e mbona për oda, gjithmonë atë kanë triumfu dhe kanë udhëheq ato mezhlise, kanë udhëheq komunistat. Haxhallar Bilas që nëftu, edhe nëse nëftu, janë luftu, dhe nuk janë dëgju, dhe janë kundrështu më të madh nga komunistat. Në vdekje, në të panët vdekjes, ka qenë një prej mundësive gati të vetme, që hoxha ka pas fjallën, deri diku në përdarsme. Këtu dy rrugë kanë qenë fusha, në të cilat hoxha ka mujtë me bot davet, edhe atë nëse ka qenë i fort, dhe që në të ndarsme i fort. Ndek, i është danë fjalla ma shumë. Metoda tjera, thuase nuk ka pas, thuase. Mevludi ka qenë një prej metodave tjera që ke mujtë me i të bu njerëzit. Sepse Mevlud ka pas buk, dark, apo drejk. Dhe ka narë njerëzit. Ka narë edhe funksionar, ka narë edhe politikan, ka narë edhe arsimtar, që kanë qenë, të tjerë që shumis aty në kanë qenë komunista. Ta shhoxha, me pranare me zotin e shpis, e shfrytëzojnë këtë nej, e thirë hoxhën, në koordinime me zvete, edhe hoxha përgatitën në ligjerat, dhe ju të regon për madhështin e këti islami, për madhështin ati burrit madh pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, e tjerë. E merë Mevludin si pretekst për me bot davet me përhap fjallën Allahut. Sepse nuk ka mënyra tjera të mjaftueshme për me kontaktu me ata e mjaftu fjallën e Zotit vetë. Në qësë rrethanash, Mevludi plotësisht ka qenë e justifikuar. Dhe original gati, thuaj se original, bina 10%, që ishë për e them unë, e ka thonë edhe shekhe dhe hoxha i madh, Muhammed Nasiruddin Albani, Allahu e pas mëshiruar në Medinë në vitin 1988, ku ona kam bën një intervist me te në banesën e tij në Medinë, dhe në mesin e pyetjeve ja kam bërë edhe këtë pyetje. Atëherë isha student i ri në Institutin e Gjuhës Arabe, ashtu më dha mundësia me kontaktu me te, me nejt veç me te, me bon intervist me te, edhe thanë kofë se është ashtu si po thua ti, Mevludi lejohet kështu dhe kështu që të cekan. Të njëjtën gjë, ma ka thonë, dhe ka thonë edhe tjetër kujtja ka thonë, hoxha i madh
Abdulkader Arnauti, po flas për ta dy shqiptarën natyrisht, që deri diku e kanë njoft mentalitetin ton. S'po flas për hoxhallarët e tjerë që se kanë ditë ku e Ballkani. Dhe kjo ka thonë Hoxha Albani vlen deri sa të vinë metoda tjera të cilat e zëvendësojnë në vludin. O kry. Ajo është larpamësi e Hoxhës të madh. Dhe kam qëndru besnik e asajna edhe së dhe kësaj dite. Për atë kohë pra, me vludi është lejuar. Tashme nuk ka nevojë me me vludin, sepse me vludi, sepse ka mënyra, me dhjetra mënyra tjera, forma, fusha të davetit. Andaj bjenaj me vludi. Bije. Krejta i qatë cek me heret, nëse me vludi, thash kur është koordini me hoxha me Zotin e shtëpisë atje, nuk bëhet si shenjë adhurimi Zotit, gjithsesi nuk numërohet si fest apo si ibadet me vludin, por si pretekst për me të bu njerëzit. E njerëzit kanë vazhdu edhe sot, me qatë metodë që ka qenë më herët. Andaj sot nuk ka arsye, në Kosovën tonë nuk ka. Për atë arsye në kam. Shumë kam folë për këtë mesele. Nuk shkon dini për para me vlud. Por pëse të sëmë këngu mu, në fajnë, nuk të kam. Së dhe që tjetë, edhe është prap një pasqyrë, në laborim pak sa shkurtur, rreth asaj që kam cekë sa herë, me vludi është bidat. Nuk ka hajrën e te, nuk ka bereqet e te, me pas qenë që ka hajrën te, e këshin bo shok të pejgamberit, alayhi salatu wassalam, që ata 1.000.000 herë ma shumë se ne e kanë dash pejgamberin, dhe kanë qenë ma afer asajna që të frohen të Zoti, ma me vullnete, ma me ashke, ma me të nëse sa ne. Të njëjtën gjë, 4 imamat e mëdhej, në krye me Abu Hanifen, deri te Imam Ahmedi, nxënësat e tyne, dhe kështu me radhë shekuj me radhë, ato shekuj të artë, po edhe pas tyne që besa që kanë pasuar, nuk kanë thamë asë që kanë desht me një për këtë mesele bile. E ne kam fjallën unë, dhe inshallah ju bashkë me mu, do të synojmë atje, të shekuj të parë. Po nëni që ka thonë Abu Hanifja, me akiden e vetë, me menhegjen e vetë, edhe shokët e ti dhe imamat e tjerë, kur më së tëtë që kemi deviju, kur më së tëtë. Sepse ata automatikisht lidhë drejt për së drejti, me tabent me sahabt, edhe të Resulullahi, edhe të Gjebraili, edhe të imadhi Allah Azza wa Jall. Ata në për neve mostër, ata në për neve arnek. Ata për neve në krah, me të cilë ne fluturojmë. Pa ta ne s'mund fluturojmë. Pa ta ne humbim në shkretë të tjirë. Tretëmi. Hajri dhe bereqeti është të ta. Nuri dhe drita është mirë në rrugën e tyne. A kështu Allahu ka deshtë. Edhe pejgamberi ka lavdru. Dhe historia ka dëshmu. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu i pas më shëruar të gjitha ta dhe neve na forcoft në rrugë të vërtet, në rrugë të shëndosh.